A kishe a, nëse e kishe pas mundësinë, a e kishe zvoglu numrin? Qysh? Po thom, nëse kishe pas mundësi, a e kishe zvoglu numrin? Do me thonë, a kishe... A kishe zvoglu numrin? E femnave që i nxe, po do me thonë, që je mirë me to. Je njoftu. Po... A po të bën me u ni krenar? Jo, jo nuk është ajo për m'u ni krenar, nuk... Atë që është e, qefi është, qef, qef, që, e, si dikush që shka qef me bu shopping, shkon blen sene, knaqet që ashtu, unë e kom knaqësi ndryshe. What the fuck? Po nuk jem krenar që unë e bëj që si sene, që s'është ajo, s'është ajo krenari. O, zot, o zot. Po të? Pyetje, a kishe zvoglu numrin? Po, nuk dita m'u shpreh mirë në këtë rast. Jo, ti nuk dite me ma bo pyetjen mirë. Po dhe, po të tham, nuk dita.